Si që thash, kam në studio Arben Rakipin, shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit. Arben Rakipi ka ndruar Vladimir Fred Pezën, ndërkohë Fred Peza si spektator, duke do ndjeki bisedën që do bëjmë. Është kënaqësi që ju kam këtu, është hera e parë në stadion që jemi në një studio bashkë. Hera e parë. Kam vështirë që më keni refuzuar një herë, nuk e di arsyeën. Duke qenë gjërat në rregull, besoj atëherë. Unë do doja të diskutonim bashkë pak për lidhur me reformën drejtësi, e cila është një nga reforma më të mëdha që mund të bërë ndonjëherë në historinë e shtetit shqiptar. Saktë. Mirë, po shoh që të vetmit njerëz që janë të frymëzuar sot edhe të inspiruar nga kjo reformë, që e poetizojnë reformën, janë të huaj. Në Shqipëri ka rënë pak entuziazmi, apo nuk i rezulton? Kam përshtypjen që në Shqipëri interesi vetëm i atyre që ju mendoni që nuk kanë entuziazëm, interesi i tyre vetëm ka qenë vetëm në makro, që kjo gjë duhet lëviz, edhe si një aspekt politik i efektit politik që do të jepte në tërë aktivitetin e shtetit shqiptar, dhe me kaq ata janë mjaftuar për të qenë, si thua, brenda atyre parametrave që u është kërkuar vazhdimisht. Çështjet brenda reformës së ndaj, pasojat që ajo do të sillte konkretisht, kam përshtypjen që kanë qenë e parat pa përgatitur lidhur me to, dhe dyta edhe të pa interesuar për aq sa nuk ishin të ditës dhe nuk binin kundër tyre. Sipas që të huajt kanë arsye që të jenë entuziast? Unë them po, sepse flasi njëri që ka qenë brenda saj. Unë them po, sepse... Po, për gjithë shikuesit, Arben Rakipi është një nga autorët e kësaj reforme, jeni marrë që në fillimin, më të gjë? Po, jam marrë gjatë me të, sidomos me reformimin e sistemit penal. Por, po thoja këtë që ky është një projekt i madh i cili ka ndikim jo vetëm tek individet, por në strukturat në përgjithësi, tek mënyra se si ato funksionojnë e kështu me radhë. Prek shumë të tillë e mbi të gjitha le të hapur prodhimin që do të rezultojë. E për edhoj nuk mund të bëhe nga shqiptarët vetëm. Përfshirja e huajve në këtë proces ka qenë, në sytë e mi ka qenë deciziv, jo vetëm thjesht për të hequr volumin teknik të punës, por edhe për të mbështetur disa zgjidhje radikale të cilat janë prezente tashmë në kushtetutë dhe në ligjet poshtë saj. Problemet më të mëdha ata e kanë pasur? Teknikisht po për zgjidhjet ne kemi qenë, si thua, të detyruar të siguronin konsensin ndërmjet nesh. Asnjëherë nuk ka qenë thënë që të gjithë kemi qenë dakord për zgjidhjet e caktuara, por që teknikisht kemi qenë të gjithë prezent. Po ju vetë, duke qenë se jeni një nga autorë, po në të njëjtën kohë po thoni që ka pasur gjëra ku secili prej nesh mund mos vinë dakord. Në tërësinë e vet, ju e gjykoni një reformë të përsosur, një reformë që nuk ka të sharë? Të shara, ligjit edhe të çara dhe të shara mund t'i bësh për herë, sepse jo çdo gjë përputhet. Shpeshherë shpejtësia me cilën mund të bëhet ligji nuk është se reflekton gjithmonë në probabilitet shumë të lartë nevojat e vendit apo praktikat gjyqësore që ndeshin. Dhe kjo është ajo pjesa natyrale e kësaj gjëje. Ajo që ka efekt, edhe po ka efekt për ditë, është mënyra e trajtimit të Vettingut në pikpamjen institucionale. Unë nuk e kisha menduar kështu, që të jemi sinqert. Kam mbështetur Vettingun si të tillë, sepse e kam konsideruar si një proces domosdoshëm në për të cilin duhet kalonin zyrtarët shqiptarë, gjyqtarët e prokurorët shqiptarë, nga që përfshirja e tyre në aktivitete shpeshherë edhe jashtë dëshirës, aktivitete që binin ndesh me ushtrimin e ndershëm të detyrës ka qenë evidente. Po ju si kishit menduar? Domethënë, procesi si çdo proces, shumë gjëra varen nga individet. Nga individet eksperienca të cilëve është decizive në trajtimin me sukses të një aktiviteti të tillë.
Nuk kisha menduar asnjëherë që këta individ, me ato eksperienca që kanë, do ta kufizonin trajtimin e këtij fenomeni ose këtij aktiviteti në element thjesht aritmetik, në të parëndësishëm ansor, edhe mos merreshin me thelbin e gjës. Çka keni parasysh me element aritmetik të rëndësishëm? Domethënë, ka një mospërputhje të dukshme ndërmjet asaj elementeve ekonomik në trajtimin e pasurisë së një gjyqtari, burimeve nga vinë këto pasuri, besueshmërisë ose jo të informacionet që jepet nga organet e deritanishme, siç është ILDKP-ja, dhe në raport me to, kontributi që gjyqtari ose prokurori ka dhënë. Them se po shoh dita-ditës që mungesa e eksperiencës në mënyrë se si po trajtohet kjo gjë po çon në fshirjen ose në mohimin total të kontributit që gjyqtarët kanë dhënë. Me të mirët edhe të këqijat e veta, gjyqtarët e këtij vendi kanë përballuar volume të mëdha, kanë përballuar ballafaqime me eksponent të krimit. Dhe për evojë nuk mund të thuash me një të rënd të lapsit që meqense llogaritë tua nuk dalin 100%, mund të largoj nga detyra. Këtë nuk e kisha menduar të tillë. Në fjalë, ju me fjalë tjera po thoni që ish më shkuar më shumë anës morale dhe më pak anës profesionale të gjyqtarët? Tashti pasaksit çështja nëse përbën anë morale, pasaksia ekonomike, kjo është një çështje, edhe kjo është shumë e diskutueshme. Unë nuk besoj se përputhet gjithmonë. Çështjet e mospërputhjes ekonomike i ka trajtuar me tolerancë edhe vetë kushtetuta kur thotë që duhet të justifikosh deri dy fishin, sepse ka pas parasysh, domethënë të konsideron të ndershëm kushtetuta, nëse ti ke dy fishin e pasurisë bazuar me të ardhurat e tua. Që do të thotë që me fjalë të tjera do të thotë që nëse nuk e ke kaluar dy fishin, ti konsiderohesh i ndershëm, do të thotë i moralshëm përsa ligji dhe kushtetuta parashikon. Kështu që ajo që ngec në arsyetime të paktën deri tanishme është pikërisht kjo që mungesa e besueshmërisë tek kontributi që ka dhënë gjyqtari, mos identifikimi i arsyeve pse ai gabon, ka bërë që të prevaloj elementi ekonomik. Pra, nëse një gjyqtar, siç ka ndodhur, përpara fillimit të aktivitetit të tij, kur ka qenë student bile, ka siguruar disa të ardhura si emigrant. Dhe këto të ardhura ai nuk mund të justifikojë të ardhurat jo minimale, jo nga ato të cilat i bien së gjithëve. Dhe ai nuk arrin dot të justifikojë këto të ardhura për arsye qoftë edhe të kalimit të kohës, qoftë pa mundësi sepse ka qenë në shtet tjetër, qoftë edhe sepse mendojnë që unë nuk përfshihem kjo kohë, nuk përfshihet në aktivitetin tim si gjyqtar. Atëherë ti thuhet automatikisht që pasuria jote është e pa justifikuar. Ka ndodhur shpesh kjo. Ka ndodhur. Në fakt ai ka punuar atje, mund të jap të dhënat përgjithshme që po, të besueshme që po që ka punuar, por nuk është në gjendje të vërtetojë në mënyrë të saktë kohën kur dhe sa ka punuar, sa të ardha ka marrë. E kjo më bën të dal në atë konkluzion që e thash fillimisht, që nuk e kisha menduar të tillë si një proces i cili do të ishte kaq burokratik, jo i gjerë, jo human, për të përcaktuar human, ai sa mund të konsiderohet human një proces vjen në fjalë, kam përshtypjen. Si autor. Por pos që se ne nuk jemi në ky proces, nuk do të përcaktoj shkaqet konkrete, pse gjyqtari gabon, atëherë them se konkluzioni do të dalë i gabuar. Zoti Rakipi, ky proces i Vettingut u ka dhënë mundësinë se është bërë si një show ose një shfaqje për ne të tjerë, që shohim atë që po ndodh tamam si shqipe një shfaqje. Edhe ne ka dhënë mundësinë që të shohim zorrët e sistemit drejtësisë dalin në evidencë, e gjithë pjesa e brendshme e organizmit të sistemit. Edhe kjo, me thënë, në telespektatorët futeni edhe ju keni parë ato që po ndodh. Ju jeni i shokuar nga ajo që po shihni, me fjalë e kishit përfituar sistemin e drejtësisë apo gjyqtarët apo të gjithë tjerët
të korruptuar në këtë mas që po rezulton nga Vettingu, çik më pak, çik më shumë? Pyetje e vështirë. Domethënë, miratimi i ligjit ose përmbajtja e miratimi i ligjit ka pas shtysën që sistemi është i korruptuar. Përmbajtja e ligjit prezumon që sistemi është i korruptuar i tërë. Për fat keq. Për sa kohë që është konsideruar rivlerësim dhe si i tillë ka marrë përsipër të rivlerësojë punën e tre institucioneve bazë cilat përmbledhen shtyllat e Vettingut, siç është aktiviteti i ILDKP-s, aktiviteti i policisë kriminale dhe i shërbimeve sekrete, si edhe aktivitetin e KLG-s dhe prokurorit përgjithshëm për sa lidhet me profesionalizmin e sistemit. Domethënë, të gjithë gjyqtarët e prokurorët janë përpara këtij paragjykimi dhe duhet të shkojnë atje për të thënë që nuk janë, edhe për të provuar bile, e kanë ata barë me provës që nuk janë të korruptuar. Deri tani, fillimisht po them që sistemi që kemi ndërtuar është shumë i kushtueshëm. Në termen ekonomik. Po, sistemi Vettingut që është ngritur është shumë i kushtueshëm, sepse aty bëhet fjalë për paga të institucioneve goxha të fryra, ka nevojë mbas edhe për të tjerë. E para, dyta, pastaj këto aksesorët, jo bodyguard, jo ku diun se çfarë. Dhe për aq sa ky sistem shpenzon, unë nuk shoh asnjë rezultat për dalë në pyetje që ju kishit. Nuk shoh asnjë rezultat të ndryshëm për sa është dhënë deri tani nga ILDKP-ja dhe institucionet e tjera. Dhe nuk shoh, ideja e Vettingut ishte që rivlerësimi të bëhej jo vetëm thjesht mbi faktet të cilat ishin prezente, por të thellonte hetime dhe të nxirrte në pa gjëra të tjera që ne nuk i njohim. Po nga sistemi, me çka parë unë me një shifër të parafort, më shkruar ide se gati 40% atyre që janë futur në Vetting, kanë mbetur në rrjet. Dhe kjo është shifër e madhe për ju, e keni pritur këtë gjë? Unë e kam pritur. E kam pritur, po dëgjoj, kur thash parë që ata të cilëve u shkon politika në tërësi, domethënë, të cilët janë të interesuar vetëm thjesht për ecurinë makro të procesit dhe nuk duan t'ia dinë për individet e veçantë kështu me radhë. Kisha parasysh për të thënë që duke ndjekur procesin nga afër dhe mbi të gjitha duke njohur mirë sistemin, shoh që gabimet e bëra tek individ caktuar janë të atilla të cilët lëshejnë në gjithë grupin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, sepse në disa raste kanë goditur aty kur nuk duhet godisnin. Dhe prandaj merakosem e them që trajtimi i procesit në mënyrë burokratike, thjesht në pikpamjen ekonomike, që ke 5 para më tepër dhe për edhoj ti e korruptuar, kjo nuk më pëlqen. Mos vlerësimi i tërë situatës në tërësinë e saj, qoftë asaj që ke kontribuar e ke dhënë, qoftë edhe të elementeve të tjerë moral apo të mënyrës sjelljes, kontakteve dhe kontributeve jashtë sistemit, por qoftë edhe në publik nëpërmjet qëndrimeve që mban, më bën të jemi dhimbsur lidhur me disa viktima që procesi ka shkaktuar. Janë më shumë se 10? Po në prokurori paktën 4-5 janë të atillë cilët kanë shkaktuar tronditje në situatë sa njohun në sistemin sigurisht, kështu që. Po këta që kanë ikur në terma profesional janë ta injorojnë faktin e integritetit moral. Në terma profesional kanë qenë mirë, me fjalë në terma profesional sistemi ka humbur. Sistemi në përgjithësi kanë qenë të mirë, disa kanë qenë të mirë. Disa kanë, unë kam parasysh ta që anë që në prokurori duke filluar me që s'duhet, më falë, mund të përmend emra? Po sigurisht. Domethënë, kam parasysh Antoneta Sevdari, kam parasysh një Elsion Sadiku, kam parasysh Bujar Hoti, kam parasysh Dritan Reshka, thelbi i miri i prokurorisë.
Edhe si të tillë, nëse do të ishin vlerësuar në tërësinë e tyre, janë shumë i sigurt që duhet vazhdonin punën. Nuk e di, ata që janë pjesë e strukturat vettingut dhe që mund të jenë duke dëgjuar Arben Rakipin tani, duke thënë këto gjëra, mund t'ju thoni juve, po mirë, kjo që po thoni ju është një opinion, kupton, nëse ne nuk shprehim opinione, ne marrim një vendim bazuar në disa gjëra që kemi të përpara, ju si keni. Përgjithsisht janë bërë publike ato që janë flas në dosje, nuk është se ka gjëra të fshehura. E thash në fillim që unë nuk e kisha menduar kështu nisur nga pjesëmarrja në grupe dhe nga konsensusi që kam dhënë. Konsensusi kur e kam dhënë me kushtin, nuk është varet procesit e konsensusit im, po thjesht duke folur ndër kolegë, kushti vetëm ka qenë kush do merret me të. Sepse në Shqipëri kjo gjë e përsëris nuk duhet trajtuar thjesht teknikisht, në pikpamje thjesht juridike, duhet trajtuar më gjerë, me shumë humanizëm, sepse kushtet në të cilat kanë punuar gjyqtarët dhe prokurorët kanë qenë të vështira. Zotëri Rakipi, ju midis një gjyqtari shumë të zotë në terma profesional, por që në terma moral hap pak diskutim. Dhe midis një gjyqtari tjetër që në terma profesional është përfaqësisht zezë, por është i ndershëm. Cili do preferonit? Cili do ishte më i mirë për sistemin, më i dobishëm për vendin? Tani, apo është pyetje e vështirë? Jo, pyetja është e vështirë, por ka dy përgjigje. Përgjigjja parimore që është po do mbaj atë të drejtin, të ndershëm, sepse vlera superiore sipas meje është ndershmëria dhe dinjiteti. Megjithatë, po vjetre është vënre, ka kohë që është vënre, që shpeshherë gjyqtarët dhe prokurorët e ndershëm, duke mos pasur një si thua fleksibilitetin ose urtësinë e cila i vjen edhe nga titullarët, edhe nga kolegët, janë gjithmonë ose duke pasur shpeshherë dhe frikën për të bashkëpunuar, frikën për të dëgjuar këshillën e një kolegu, sepse shkalla e mosbesimit është e lartë. Shpeshherë janë mbyllur atë guaskën e tyre të ndershmërisë dhe nuk kanë dëgjuar më, nuk kanë besuar më se çfarë thonë, vetëm përveç se asaj që mendja u thot në momente të caktuara. Por jam shumë i bindur që, sidomos prokuroria, me vdje me vajzat të ndershme që ka, nëse do të kenë titullar të arsysh, me eksperiencë, cilët i orientojnë për të kuptuar dhe këta të fundit, se çfarë është jeta, çfarë janë shkaqet reale të kriminalitetit, si ndikojnë këto gjëra në vendimarrjen tonë, them se rezultatet do jenë pozitive. Ka gjyqtarë të mirë që janë zotë në Shqipëri? Plot. Janë brenda sistemit apo janë jashtë? Ka brenda sistemit plot. Grupi i dal nga shkolla e magjistraturës profesionalisht janë në të shumtën e tyre janë perfekt. Unë kam fatin që kam shoqëruar student magjistraturës në për aktivitetet ndërkombëtare, ne jemi kthyer me çmime, u bë viti i dytë rrjesh, ne kthehemi me çmime të marra si skuadër mjaft e përgatitur. Në këtë pikpamje s'do të ketë njëri dyshim. Jo, shkolla e magjistraturës fakt ka marrë kështu ledatime në vjetara, edhe përgëzime. Jo, unë po them kështu përgëzime mund të marrin për arsye të ndryshme, por unë po them në garën profesionale të zhvilluar me shkolla magjistraturë dhe me qendra trajnimit gjyqtarë e prokurorëve të Evropës, BE-s, ne kemi dalë për vitin e dytë të rrjesh, kemi dalë të tretët. Jeni pjesë e shkollës magjistraturës? Po, neve, domethënë ne jemi pjesë e rrjetit të shkollave magjistraturës së BE-s, jemi të ftuar dhe jemi antar si. Jo, po ju vetë jeni pjesë e shkollës magjistraturës. Dhe jemi kthyer me çmime. E pse është kaq e mirë shkolla? Shkolla ka fatin e para një që studentët janë nga ata të mirët që konkurrojnë për testë përpara. E para, e dyta, vetë ata mësojnë shumë sepse duan brenda tyre ka një garë të ashpër, shpeshherë kalon edhe ato elementet etik, po gjithsesi është e pranueshme. Dhe serioziteti pastaj i programeve si morë dhe i atyre që merren me të.
Ju besoni që në fund të reformës, kur mbaroj reforma, që unë nuk e di se kur të mbaroj, ju e dini kur të mbaroj, kur të mbyllet, kur mund të quhet mbyllur? Tash ajo është në ecje sipër thjesht tani janë organet për nxjerr rregullore, organet e qeverisë për nxjerr rregullore përkatëse për mënyrën se si do zgjidhen gjyqtarët e gjykatës së lartë dhe ata të gjykatës kushtetuese. Procesi ka ecë ngadalë, sigurisht ka ecë ngadalë, se çdo proces tjetër tek ne që ecë ngadalë me pak. Po më jepni një parashikim në versionin më të keq, sa mos zgjat. Për të zgjedhur gjykatat. Po të mbyll procesi i reformës. Do procesi gjykata kushtetuese me shihet them se duhet filloj të konkurimin në parlament të kandidatëve brenda muajit korrik me gjasa. Spaku pasandaj mund të zgjasë më tepër sepse kriteret e përzgjedhjes tyre janë pak delikate dhe duhet kujdes madh se përndryshe pasandaj kompromentohet të tëra. Shkruaj një legjendë lidhur me të spakun, nëse e përmendin të gjithë, e përmendin politikanët, ata e përmendin kështu si kam xhik për tjetrin, për kundërshtarin. Dhe shkruaj një legjendë që spaku do ta shpëtojë Shqipërinë, do bëj çuditëra, do vendos drejtësimin në fund të vend. Është legjenda apo edhe ju prisni që ajo të jetë një strukturë me vërtet eficiente? Unë besoj që më mirë do të jetë, më mirë se ç'është do të jetë. Ky është një proces, nuk mund të kërkohet mrekullira nga një grup njerëzish që në numër mund të jenë 10, 15, 20 vetë. Ky është një proces i cili do shkojë paralel me përsosjen ose me pastrimin e tërë shtetit shqiptar dhe kjo duhet të jetë, si thua, e besueshme. Gjithë tjerat pasandaj mund të jenë pak të egzageruara. Por siç thash do ketë përmirësim. E mira është që njerëzit që përzgjidhen, sepse që të përgjigjem sa pyetje gjëre gjatë më duhet të dalë tek arsyeja pse u shndrua nga gjykata e krimeve të rënda në gjykatën antikorrupsione kështu me radhë. Një prej tyre ishte mungesa e eficiencës tyre. Që do thotë që njerëzit ndër të tjera, edhe njerëzit që punonin atje, kanë qenë jo eficient, prokurorët jo eficient. Përsi shoh që të gjithë këta jo eficientët kanë konkuruar për të shkuar në spak. Edhe prandaj jam i kujdesshëm kur them lidhur me rezultatet, sepse zakonet që kanë formuar, varësitë e tyre nga çdo lloj elementi që mund të varesh, të bëjnë që të jesh i kujdesshëm kur flet për rezultatin. Ajo që ka rëndësi dhe është e sigurt është kjo që struktura do ketë mbështetje të madhe, si brenda vendit, si forcë ekzekutive, sepse do ketë policinë e saj, ashtu edhe mbështetje të madhe ndërkombëtare, qoftë logjistike, qoftë profesionale. Po thuhet dhe besohet që kjo strukturë bashkë me Biron Kombëtar të Hetimit do të jenë në kontrollin direkt të huajve amerikanëve. Kontrolli është fjalë e madhe, por që do jenë këshilltar të afërt dhe të përditshëm, kjo është sigurt që do të jenë. Dhe mbase ky lloj këshillimi, ky lloj afërsie mund të marrë trajtën edhe të kontrollit ose të orientimeve e kështu me radhë. Gjithsesi, zemrën këta prokurorë duhet ta kenë. Nëse nuk e kanë, kontrolli pastaj nuk është se do e shpëtojë. Në zemër çfarë kuptoni? Sepse nuk mjafton. Do të thonë tërmërin, do të jenë trima, apo do të jenë ndesh? Do të jenë trima patjetër, sepse krimi organizuar nuk luftohet me short. Me aplikim formal, sepse ti duhet bësh një aplikim nga që po se bëre do mbasësh vendet punës. Se këtu erdhë në këtë pikë. Që do të thotë që përveç se aplikimit, përzgjedhësit janë të detyruar të kenë parasysh disa gjëra shtesë, të cilat janë ndër cilësitë e kriteret thelbësore për një prokuror që të merret me tilla gjëra, sepse këto janë gjëra vërtet serioze, të rëndësishme sigurisht, dhe që duan trimëri, duan zemër. Ju sigurt ju kërkonin sot edhe kishte një kërkesë konsensuale politikës, majtës e djathtë, ju kërkonin të rishkonin të ribëshit prokurori përgjithshëm. Të bënohet? Jo, unë jam i konsumuar në këtë, kisha unë dhash edhe pastaj kam shumë arsye të tjera politike që nuk mund ta vëj emrin në këtë tavolinë. Këto politiket po i neutralizoj unë, se po them ka konsensus. Majtës e djathtës.
Ka shumë e komplikuar. Është kohë e keqe për të qenë prokuror? Koha profesionalisht është shumë e mirë. Në pikpamjen e vështirësive, në pikpamjen e kërcënimeve që merr, dhe shpeshherë dhe pamundësisë për të mbrojtur dhe për të mbrojtur, kur duhet të mbrojnë, e bën profesionin e vështirë. Por profesionalisht është një moment shumë i bukur se prokurori tash të supozohet që të marrë vendime vet, i pa imponuar nga tjetër kush, dhe të ketë rezultate që janë të bazuara në aftësitë e tij. Zotëri Rakipi, një gjë e fundit që do doja të diskutoja me ju, është krijuar një lloj, për shkak të reformës, është krijuar një lloj zbraztie në sistem. Nuk kemi gjykatë kushtetuese, nuk kemi gjykatë lartë, dhe kjo mund zgjasë që thoni deri në korrik, po nuk e dim. Sidoqoftë, është një periudhë disa mujore që ne kemi jetuar pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë, që po të thuash një shteti tjetër që është normale, që ka i traditë të madhe, shtetërore. Nuk e di, do thonë që është e pamundur, nuk e përveturon dot një situatë që kemi pa këto të gjykatë, por ne kemi funksionuar. Megjithatë, kjo zbrasti ka krijuar edhe probleme. Patjetër. Po pse nuk u parashikua? Pse filloi Vettingu nga këto struktura të larta, mund fillonte nga gjykata poshtë? Tash argumente kanë nga dy anët. Pse u fillua ndër, nuk u fillua kështu. E para njerë kishte një emergjencë lidhur me formimin e organeve të qeverisjes. Që do thoshte që kush kishte aplikuar për KLP, KLG, e kështu me radhë, KED e tjera, duhet kalonte nëpërmjet Vettingut për qenë i lirë për të kandiduar e për të zgjedhur. E para, e përredhoi që numri më i madh i tyre që kaluan në Vetting ishin pikërisht këta. Kjo është argumenti që mbështet këto lloj prioritetesh. E kundërta e këtij argumenti pastaj është dhe qëndron, sigurisht dhe qëndron, që duhet kishte një lloj planifikimi, procesi nuk duhet lënë kështu në rënë të lirë, pa zot, por duhet ishin pikasur shtyllat subjektet, individët cilët me farë kuptimi ishin bërë shkak që ky proces të bëhet i tillë. Njerëz të mirënjohur në opinionin publik që nuk duhet punonin në sistem dhe të ruaj një lloj balance për të evituar pikërisht të dëm që është shkaktuar këtë rezultat. Kjo s'u bë. Prandaj them që unë kur i rikthehem asaj që thash para që nuk e kisha menduar kështu, e mendoj një proces të kontrolluar në kuptimin e mirë kësaj fjale, jo të lënë pa kujdese, domethënë pati sipas me, unë nuk është se kam informacion, po kuptoj që gjithmonë ka frikë se mos akuzohesh se po manipulon procesin, edhe në kohë ja lë rastësisë, ja lë mungesë e eksperiencës për ta zhvilluar atë proces, edhe dëmi që mund shkaktohet është më i madh. Nuk e di, kur i vën në balancë, pasandaj nëse është më mirë të kesh një proces të kontrolluar kuptimin e asaj që po flasim, apo ta lësh kështu të pavarur në thojza dhe të shkoj këtu ku është shkuar. Ishte shumë kënaqësi që ju pata këtu. Ju faleminderit, unë e pata kënaqësi. Mirë, kjo është biseda që unë pata me Arben Rakipin, Ish-Prokurori i Përgjithshëm Republikës së Shqipërisë. Unë ju prezantoj se Ish-Prokuror, është okay? Ish-Prokuror. Turp nuk e kam. Shpeshherë ndihem krenar kur shoh ç'ndodh, por edhe pa të mund të jetojmë. Mirë, atëherë, siç u thash, kjo është biseda që unë pata me Arben Rakipin, cilin falenderoj edhe një herë. Biseda e tretë do të jetë me Muslim Murrizin. Parashikoj një bisedë interesante me Murrizin.